Unë jam me Don Pecen, jo dy fishin, jap 700 fishin, jo ushtria të vje, edhe policia. Donani kaj. Oh, kaj, ku si e apu? Jam son të duje. Për shëndete e lë guapo. Stop të mërë fund. Bajte spes kom rrë Don Zulje, në? I don peqe sot do mrushkaret. Po Don Zulja. Ka bë dy qire më pjo qire mullë. Pjo e rrë qa. Don Peqe është i vetëmi që mund nëmbrojë. A i ka gjithë për shtetit. I don Peqe për shtetit për shtetit. Ka bërë për shtetit. Ka bërë për shtetit.